të prekshme. Janë indikator krejtësisht me rezultate të mëshme. Për shembull, nëse ne po referohemi procesit për zgjedhjes zyrtarëve, duhet të thotë, unë e kam thënë publikisht edhe më herët, tani po theksoj që ne kemi pas një proces për zgjedhjes zyrtarëve të pakrahasueshëm në rajonin. Pakrahasueshëm në kuptimin e transpar. Sepse kriteret të përzgjedhjes, domethënë janë shumë të larta, absolutisht prej më të lartave. Procesi i verifikimit dhe transparenca e zhvilluar në proces është prej më cilësorëve. Edhe realisht fati i mirë ka qenë që ne kemi pas një konkurrencë të jashtëzakonshme, domethënë një nënshtrum dikun rreth 600 kandidat për të nxjerr 50 kandidatë më të suksesshëm në proces. Pa ndërhyrje politike të mëme? Absolutisht, apo... pas ndërhyrje, sepse nuk e di, domethënë sa ka qenë e njohur për publikun, por është ndërtu mekanizmi për zgjedhjes në mënyrë të tillë që s'mund me influencu as këshilli gjyqësor, madje as kryesuesi, as antar dhe as komisioni. Testimet hartohen në sallat mbyllme, hartohen ditën kur mbahet testimi, kodohen dhe pastaj në një proces. Vetëm ka pasur edhe këtu kritika ose akuza për rrjedhje të themi të pyetjeve. Jo, absolutisht në procesin e përzgjedhjes gjyqësore nuk kam asnjë informacion që ka pas komentim për rrjedhje, sepse realisht ka qenë e pamundshme me rrjedhje. Mund të kontrollu krejt komentet dhe krejt raportet që kanë dalë për këtë proces. Absolutisht është procesi më objektiv i mundshëm. A mund të ketë diçka që e rritë dhe matutje cilësinë e këtij procesi? Për shembull, ne kemi marrë një rekomandim prej Oleksit që ndoshta antarmen duhet me pa mundësinë që të ftohen më herët organizatat që monitorojnë procesin dhe eventualisht të shikohet mundësia nëse testet duhet të hartohen në ditën që mohet testimi për shkak se mund të rrezikohet cilësia. Për shembull, po marrni shembull thjesht në rastin e testit kualifikues, në një prej 100 pyetje ka rritur një gabim, sepse testi hartohet në një sallë të mbyllme, pa komunikim jashtë, përkthehet në sallë, printohet në sallën e njëjtë dhe shpërndahet në një kohë të njëjtë tek 600 kandidatë, do të thonë. Edhe mund ndodhë një gabim, por definitivisht ky proces sistemi gjyqësor bën